ka mbi 1.200-1.300 avokate, ka 30 notera në këtë Kosovën. Kjo është diskrepancë e madhe. U fol pikërisht edhe për anulimin e provimit të noterisë, ka qenë kjo, kjo problematika kryesore politike mes ish-ministrit dhe ministres Haxhiu, ka qenë ndërvendimet e para për këtë, kishte reaguar dhe BE-ja që kishte thënë që kjo çështje të lihet në qeverinë e re, ju se keni pasi proces tani edhe gjykata ka pas kritika fjalën e, e vet. Jo, nuk duhet pritet gjykata. Kjo gabimi kryesor edhe që janë të vujt njerëz që me prit gjykata, sepse gjykata nuk e ka bllokuar asnjë problem të jurisprudencës. Ato kritika ka qenë si ka qenë, dhe besoj që mirë kanë bërë institucionet e Kosovës që kanë dëgjuar bashkinë ndërkombëtare që të lihet qeverisë në ardhin atë kohë që të mirret me të. Por çfarë është bërë tash është me dije ose pa dije, besoj që pa dije, kjo në sidomos Ministria e Drejtësisë e ka lënë pezull, sepse ka shkuar një rast në gjykatë. Ka lidhja, gjitha raste shkojnë gjykatë, të raste tona kanë... Po, duhet ju formalizohet provimi dhe. Ose atyre, ose të tjerë, ose të lejohet prap të regu të ipen mundësit për provim të noterisë, dhe pasaj të qitën ndoshtë edhe kusht e shtes të filtron, ma se qash është barë nësesh, me fitimi është astronomik i noterve në Kosovë, dhe të qitët kushtet shumë të rëndësishme, pra të jenë më të mirët atë, pasi shteti vetë për kushtëzën qytetarët e Kosovës me shku për gjitha sendo noteri. Në askun botë nuk ka së kur të në Kosovë që për gjitha gjatë të kushtëzën me shku të noteri, pas ta jada mëngesa e noterve numri vogël, ata tash adhe i kanë, si do thosh, i kanë, bani një loj monopoli dhe nuk e respektojnë edhe ligjën për noterinë, për arsye sepse nuk ta dëdraftojnë, nuk ta vërtetojnë një dokument që i përpilum jashtë zyrës notariale, për kundër që ligjë e lejanë, më arsye time sepse nuk kemi ko, nuk bëjmë, kështu që këtë është puna të fitimi, më ndaj atë, sepse nëse e draftonë një dokument aty është kanë 3-400 euro një mjerë, nëse e vërtetonë, i ki 3 euro, 4 euro. Po, kjo, nëse rritja numrit në tërve, vetë e filtrën këtë mundësi dhe lejanë pasaj se cilit të këtë punë edhe të tja zbretë edhe kostën. Pra më shumë se avokat ju një farë mënyre konsideroni se ka nevoj për dojza, liberalizim të tregut të në tërve. Absolut, absolut, jo nevoj imediatë. Pasi ajo e shini më me urgjensë. Janë duke vujtë qytetarët e Kosovës, une kam punë shumë me drejten kontraktore, me drejten biznesore dhe po ashtu isha bizneset qytetarë që duhet për gjdo gjëtë të shkojnë të noterët edhe ata duhet të saktojnë termin një afër para, duhet të alusësh noterin që të saktojnë një termin, kjo është nonsens. Shtetet Bashkuarët Amerikës është noter, është asistenti treti avokatit është noter, edhe notera ki gjithë ka, ata veç i vërtetojnë dokumentin në nënshkrimin e personit. Êshtë bërë më rapsht kjo si pas juve? Dërisa e me në këtë praktik në shëbaja që është vitë dritë largë po gjithë kondi ki edhe në Gjermani, me këta që kam kontakt që bashkëpunaj, njëjtë është asistentet e avokatve janë në notera dhe nuk ka në farë rëndësi për veç ke vërtetit. Kjo është, këto është kundërta, noterat ju kanë në rëndësi të jashtëzakonshme. Po kjo ju ka dhënë për shkak që kërkesat e institucionit të Kosovës është për çdo gjë, lipin autorizimet e notarizuara të noteri, e kështu me radhë, ose çdo dokument tjetër. Oke, po ti përplasi edhe për kredibilitetin e udhëhecve të drejtësisë, opozita akuzoi zëvendësministrin dhe ministrin për disa çështje të ndërlidhura me familjarët e tyre, por megjithatë përgjegjësia para ligjit është individuale. Sakt, para se të vite, kjo mendoj që është urgjente dhe duhet me Ministria e Drejtësisë të gjej rrugë dhe të liberalizoj, të lejoj, të shkon për para emrimi notarëve, sepse janë duke vujtë qytetarët e Kosovës. Ska lidhe kjo me politika, po kush e mështë e mërru. Do të një thirrje që ata që kanë kry... Thirrje imediate, sepse janë duke dalë pensionë, edhe ata notarë që janë është duke bo numri më pak e më pak, e është duke vështërsu për qytetarët e Kosovës. Dalim të kjo pojenta dy në lidhe me akuzët, menoj që nuk... Në parlament bëhet politikë, ata i bëhen politike, po besoj që ishte çështja ligjore dhe është dashur fokusit të jetë të çështjet ligjore, procedurale. Nuk do të duaj, po prapë është parlament, ata bëhen politike. Dhe goditje. U miratu dhe projekt ligji për administrimin e pasurisë së sekuestruar dhe konfiskuar. Sa ndihmon kjo procesin, për të ndalë edhe tek disa detaje tjera, sa i përket dhe vetë projekt ligjit, se shënë ju këtë avancim në këtë pikë dhe sa ka mekanizma